Me të drejtës tënë se në veprat e ti ka kultivuar një gjuhë poetike me leksik të pasur dhe të rrallë. Nëpërmjet një figuracioni të menduar me kujdes, ndërsa shtreson në tekste mendimin edhe urtin, ku veç një lexues i rryer në mënyrë mund t'i zbërthejë ato. Kur është pyetur rreth temave me të cilat preokupohet në një intervistë, është përgjigjur thjesht: "Asgjë njerëzore nuk është e huaj për mua." Por ai nuk është i njohur vetëm si poet, jo me pak edhe për vështrimet e tij kritike, polemikat, komentet që ndonjëherë i ka përcënë edhe kufit e letërsisë. Për mua, ndër tjera, është edhe një dëshmitar i kohës, ndoshta kohës më dramatike në për cilën ka kaluar shoqëria kosovare. Jam vërtet i kënaqur që kam në studio sot poetin Shai Beqiri. Shai, mirë se erdhe. Mirë se u gjithë. Para disa ditësh pata rastin me lexu intervistën e dhënë për mediumin Ferkuazi, medium francez, e përditshme, përveçme letrare, ku ndër tjera thoshe paka shumë, po të parafrazoj, që nëse dikush donë me kërku diçka, me pyet rreth poezisë që ke shkruar ti, më së miri është ti kthehet asaj vetë, sepse ajo të regon vetë vetën. A është kjo një farë lloj sugjerimi, shpesh edhe i përsëritur prej disa autorëve të njohun që një farë mënyre tekstit letrar kur nuk mund të shpallet i mbyllur për interpretim? Dëgjo, në që sa do mas një krijimi poetik sidomos, po në përgjësi im artistik edhe në prozë edhe në dramë, fjallët e autorit do të thosha që janë një fukarallëk. Në manë, pak mund ndihmojnë ato, mund të ndikojnë që të zbërthehet diçka ose të ndryqohet diçka, për kundra zi, mund të japin një kahe interpretimit, kuptimit që nuk e ka. Kështu që autartë, jo përshka këtë modestisë, po përshka këtë dignitetit që duhet të aketë edhe krimi, jo veç autori, duhet të shmangin sa ma shumë interpretimet e asaj që i kryojnë. Këtu problemi i raportit me ledzusin është shumë indërleqëm. Ma në është një nga trem që do spjegime shumë të mëla. Letërsia në përgjithsi, si kundër gjdo gjot tjetër, e kryon vetë atë. Letërsia skematike, letërsia për shembull që ishte një kohë si dominante, si do mos në Shqipëri, po ka pas edhe këtu, ka pas jo ma pak këtu, do më në Kosovë dhe në këto visë tjera, ka ra duke qenë vetë në skematizëm, duke qenë vetë në kuadër të kornizave, ideologjisë një kohë, një regjimi. Ajo me kohë, kjo është një mendim që është ra edhe për tjetër kujt, po mendoj që është i drejt, edhe vetë ledzusin e ka kryu, domthonë e ka kryu një ledzus tilë, qëfar ka qenë vetë ajo. Thuhet për shembull që njerëzit kur jetojnë një vend, mas miri ushqehen me atë ushqim që bëhet aty, në atë vend. Kjo dhe mund tjetë e vërtet, po e vërteta, thelbi të vërtetës është se ai organizëm sohet me atë ushqim. Edhe sigurisht tash të hedhësh në një kënd tjetër të botës me një ushqim plotësisht ndryshëm, e ka vështirë të mësohët, qofta edhe shumë kualitativ. A kupton? Dhe më thonë, organizmi përshtatet, i përshtatet ati ushqimi. Nisaj, një analogji mund të abojmë edhe me letërsin. Duke e konzumuar për masë gjysmë shekulli,
një letërsi skematike, një letërsi që ka pas një frym pajtuese, një frym, do të thosha, në nështruese, edhe letëzusi mësohet edhe bëhet e tjilë. Dëman, një letërsi kretene nuk mund prodhej tjetër për pas letëzus të tjilë. Kështu që gjdo ka përcimi kësaj, gjdo dalin nga ky kuadër, është një freski, po aja nuk dominan kur. Kërë që unë dhe të kursesh atë tempë se diçka për mënyrën, është një komunikim, ju e përmendët punën e gjuhës. Në gjuha nuk është vetëm leksiku, gjuha nuk është drejtë shkrimi, gjuha nuk është norma. Unë mendoj që bili nuk është veç lënda e letërsisë. Gjuha është fryme e saj. Gjuha është shpirti e një krijimi që bëhet me pretendime të tilla. Domethënë, për masat e gjuhës janë aq të mëdha sa edhe ata që e përdorin mënyrën do të thosha se përkryrje s'ka, po matë përkryrë nuk janë të vedishëm qëfar fuqie ka. Kështu që nuk lavdrohem në vetë për gjuhën që përdorë, sepse do të ishte një mendje e shqepur. Mirë po, përqendrimim kryesor në krijimin e poezisë, sidomos po edhe gjëra të tjera, është gjuha. Që ose mu nuk më tinglan diqka që është që me të vërtet flenë kështu, e di që nuk ka. Aja është kriteri që daloj diqka që vlenë apo nuk vlenë. Keni folë po ashtu për si me cilësu ndryshe paraformat e letërsisë që e ke kultivu dhe vazhdojnë me kultivu. Një farë mënyre ke thamë që për afrimet e teksteve tua poetike jenë shumë të afërta me pikturën edhe muzikën. Shikaj, është një pikpamje paka shumë metafizike imja, se ka në prozë, për shemu ka pasu se ka imazhet që jenë shumë poetike se të poezia vetë, ose në dramë, për shumë, në ato dialogë zënë. Mirë po të, une e këmë thonë këtët, sidomos të pasë parasysh muzikën. Unë edhe pse nuk jam muzikant. Kur du të ashpre një imazh, një ide, një poezi, është ajo reticenca e madhërishmi që qujnë të lasgushit, kur për shembull te poezia ti kryesore. Një strofë tonë e banë reticencë. Edhe i marë shumë atë tekstum. Së kur me lasgushin për gjithësi. Ate u këmë pa që pafuqia e fjallës, pafuqia e fjallës të shqiptoj diçka të brendshme, mund të bëhaj vetëm po të kalante, për shembull, në tingujt e Wagnerit e diqka. Ju inspiron muzika? Shika, unë nuk dëgjoj asë gjë ma shumë se muzikën e Wagnerit. Është një gjë që dëqme, nuk ti pse. Nuk më ka interesuaj a ona jashtë me ti e se. Edhe një muzikante në Gjenevë, që është shumë e menqër, e ka thonë këtë publikisht, thotë, kur ka arë kjo pike diskutimit, thotë, jo, thotë, kjo poezi, thotë, bëran nga tingujt e Wagnerit, qështu diçka një farë. Unë nuk më dashtë me ba ato, me aprovu, kështu. Po është e vërtet që më flesh shumë ajo. Dë më thonë,
është diçka që më frymëzon, diçka e rrallë, ose si rrallë çka tjetër, më frymëzon muzika e Wagnerit. Edhe e di, kështu, se arti mu më interesan ona e abstrakcionit të arti. Sa arrim të ngjizët të abstrakcionësën. Ngjizën matë madhe e ka të muzika. Dhe më hënë, muzika bëhet një lej synimi, bëhet një lej gjakimi për me fut në një formë tjetër të poezia. Unë them që është kryesisht e pamundshme, mirë po është një tendim. Një tendim që ja vlen. Edhe në këtë kuptim e këmë dhonë për shembull, edhe këto pejsazhet, pamjet, që janë imazhe të pikturës, mund të kalojnë lehtë të poezia. Mund të ketë, për shembull, mund të ketë efektin e vetë, ose simbolizuës, ose të kuptimeve elementare, mirë po e shoh që lirika është motër pej nanë e babe me muzikën dhe pikturën. Kurse këto tjerë mund t'i ketë me një lidhje pak ma... Ma të lartë. Ma të lartë. Mund t'i jetë kushehrirë ose qka po dihune. Interesant. Ke fillu me shkru e me publiku vitet e 70-ta në një atmosferë ku ndoshta brezat që e juve një farë mënyre e kam bërë një farë diference dallueshme me letërsinë pararancës socrealiste e ndoshta dhe të romantizmit vonë. Si e kujton atë atmosferë e qëfar impakti ka pas në rrafshim, jo veç kulturor, po në gjitha aspektet? Pe krejt, pe gjitha rrëthanave që kanë qenë atë ko, unë mendoj që brezim edhe brezat tjerë pak për para, ose do mësë mrapa, ka qenë brezim ma me fatë në këtë botën shqiptare, këtu, si do mësë këtu në Prishtinë, edhe në Kosovë përgjithësi, që është që ka pas fatin të formohet ndërmjet vitit 67, si do mësë 68, deri në vitin 80, deri në vitin 81, kur prap raja bryma që ishte para 67-shit. Dhe më thonë, janë 3-4 vjetë sa i bjenë aty, kur u hapë universiteti, dhe më thonë, unë këmë qenë dikun gjenerata e tretë që këmë shku në universitet në Prishtinë. Masanej janë hapë gjitha universitetet, gjitha institucionet, fakultetet, institucionet shkencore, albaniologjike, që ka për njënë, edhe ka qenë një atmosferë, do të thësha, që ka kërku energjit mla, masa saj që ishte përjetuat deri në vitin 66, që ishte që njifët, kështu botërisht njët si koha e Rankovicit. Ka qenë për para, ato janë kujtime të randa të fëminis, i di, po nuk duhet të ndalim të to, tash të na ka ndodhë një katarsis, ka ndodhë një përtritje, një energji. Dhe me thonë, të na nuk, të ne, të brezët, nuk po flasë tash vesh një brezë, një viti, po krejtë këtë periudhë, njerëzit e kanë pas një energji të pashtershme, një energji që ka qenë shpesher mund të them, do shta prometeike, për me mri gjithçka. Ka qenë një përgjegjësi shumë e madhe që me shfrytëzu këtë klim,
për të mirën e këtij vendi dhe këtyre njerëzve. Ka qenë një lulzim shumë I madh. Në kuptimin jo socialist, romantik të lulzimit, por ka qenë tamam një lulzim I mirëfillt kur është vu gjithçka në kam të mbara, një punë shumë të madhe, sigurisht atë rolin kryesor, do thosha, e ka luajtur në Universiteti I Prishtinës. Ajo ka qenë ajo kështjella, që ne, shumë kush prej nesh, ndoshta nuk e ka ditë, po masane e zbuluan, po me emën tjetër, këta fqinë tanë, ishte kështjella që me të vërtet e boni qëndresën, po e boni një qëndresë të ashtë tjetër, një qëndresë të dijes, të kulturës, të prosperitetit, të shkollimit, të emancipimit një populli, edhe faktikisht në atë mënyrën matë mirëfilt u apën sytë e njerëzve. Edhe kështu që unë këtu në këtë mes e veqoj shumë në mënyrë të theksuar, qëndrimin që kanë majtë, sidomos studentët, pedagogët, për studentët që kanë ardhë prej këtyre anëve tjera. Për shembull, kur unë ato kohë që kom nisë studimet 73-shin, e kom provdu të ikon 77-shin, asë njerë nuk më kara në kemi pas. Për shembull, kanë ardhë student shumët, një armatë e tërë, ka ardhë nga Macedonia, Shqiptarë, kanë ardhë nga Preshevë, kanë ardhë nga Mali I Zi. Ata kanë qenë aqë të mirë pritur. Ka pas aqë shumë dashamirësi dhe dashunin dhe I tyne. Sa është diçka që e kam shumë shtirë dhe unë të themë si ka qenë ajo. Mirë po kur nuk e kom dëgjua asë njërit vetëm, qoftë dhe I ma dashakeshti që ka pas një ankesë që jo po vinë këta, po na I zonë vendet në konvikt, ka qenë problem shumë I madh atëherë me nëzoni vend në konvikt. Po na I nëzonë bursat, po na I nëzonë vend të punës. Mirë po, në fund, ai terrorizm, po e quajnë terrorizm, ai ka qenë terrorizmi më I mbarë që është po këto, është shpaguar shumë fesh. Edhe unë e shoh, një gjë të tillë në prizmin asaj që ka bërë Ernest Kolici, kur I ka qua ata 200 mësues të parë mas lufte, në kohën e luftës, dhe faktikisht ata janë shpëtimtarët e Kosovës Shqiptare. Sikundër që është, roli e Universitetit Prishtinës, ai që I ka mbrojt dhe I ka rujt pjesën shqiptare edhe në Macedoni, edhe në Preshevë, këtë luginë në Preshevës, edhe në Malci. Të më thonë, ka qenë një atmosferë, pak ndoshta dikush mund të thotë që ka qenë një lloj dalldije. Shiko, çdo energji e don zjarrin e vetë. A I ka qenë një zjarë me aqërtësi që I ka majtë edhe I ka kalitat dijet madhe njerëzore edhe vlerat e saj kur nuk do të fshihen. Mam, është një emancipim, masa ne është aty në këtë kuadër për herë të parë, do është anë njërë frontale, bëhet edhe I emancipimi masiv I vajzave shqiptare që duman lën prapa ato që tjetë vetëm dëni që shkollot ose kështu, duman është një loj ekuilibri, batë një ekuilibri për shamëll me numrin, me sasin, me cilsin edhe ajo ka pasë ndikim shumë të madhë, nëse për të emancipohet femna, në këtë mënyrë, me nivel akademik, dalë mjeke, profesoresh, inxhinierë e tjerë, atëherë mund të flasësh në mënyrë të plotë.
plot për emancipimin e një shoqërie. Deri atëherë nuk ishte ashtu. Nuk ishte për shembull, ishte kishte ndonia, kështu që ka qenë një emancipim i përgjithshëm. Edhe në aspektin, sigurisht në aspektin kombëtar në radhë par, por ka qenë me një tjetër nivel, edhe kulturor, edhe arsimor, edhe edukativ, edhe gjithçka. Kështu që janë vite ato që janë vitet më të bukura të jetësime edhe të jetës krejt një brezit, brezave të tërë, mon 68, kur për herë të parë ne në shkollë kemi mësu, kemi nisë, dhe ja të mësoj historia që përkthej nga tekstet sërbokrate, të parë të anë ishin slavët, erdhën kështu, e mëso ishin në zanë së qiptarë. Masa ne u bo një tekst kur se harrej, këm qenë në klasë 6-7 dikun, i Ali Hadrit pasqyr e historisë të kombëtare shqiptare, edhe mësonim tash shumë gjana, mëse ne ka qenë ai simpoziumi i përvjetorit për Skënderbeun, 68, që u bo shumë a madhështor këtu se sa në Tiranë. Dëmon, u thyë një pend, u thyë një penges, u përmbys diçka që ishte barier njëtën e këtyne njerëzve, edhe mon nuk ka pas të nalën. Kjo, sigurisht që i ka në gjarje të përparshme tashmë, së të lidhën e me historinë e sen, për shemëll, në gjitha këtyre unë mendoj që ju ka pri, ai fronti i madhja Demdemaqit që e boni në 64-shin, kur për njëherë ranë 303, ranë në Burgje, me një program që synon të diçka të këtilë. Edhe pse ata u burgosën sen, frytët e asaj lëvizje u vrejten me njëherë. Tash dikush ka prirje me avlon këtyne njerëzve që ishin në regjimit sen. Unë mendoj që mund të ketë për tyne që kanë qenë, me të vërtet kanë bo diçka të marë sen. Mirë po esenca ishte atyne njerëzve që u sakrifikuan për një me. Edhe i kishin qartë programin që ka duhet të shkojmë ne. Me ndërtu një paralelizëm. Në këtë havë zhvillimesh kulturore, politike, sociale, në këtë havë të ndërgjegjësimit masiv të shoqërisë, roli kryesor kishte shkrimtari një farë mënyre. Ti ke qenë bashkëpunëtor i afër të Demaqit, ke pas për kolegë rrugove në plot figura tjera të kohës. Pse duket që është përmbysur një farë mënyre rendi i shoqërisë në roli i fjalave i asociacioneve ndryshme kulturore, shoqatës shkrimtarve, panqendrës, nuk është më i njëjtë. Bile impakti i tyre pothuajse është i pavërtetshëm. Shko, kjo pyetja juaj është mrena vetës përmban një konglomerat shumë të madhë për me zbërthy në tënësi. Pikë së pari, unë nuk këmë qenë kur i thtarë që i asaj dhe nuk këmë pajtu me ata të ashtu quajtur Sartrian që kanë mendu që edhe këta që i përmen që përmeni ju, për shambu edhe Demaqin e Rugovën i këta, që kanë mendu që roli intelektualit është që me marrë rëllë politike, shoqërore, që apo dihune. Unë nuk them që nuk duhet intelektualit të angazhohet. Mirë po, unë ma pare preferaj një intelektual të mirë fillt që rrinë fushën e vetë. Unë jem përpje këte me konsekuencë të mbaj. Sa do që reflektimet edhe për politikë këmë shkru edhe këmë dhonë mendimes, pangurim e sen, mirë për të angazhohëm direkt në politikë, unë nuk e shë vetën. Unë... Po pajtohësht që letërsia ka një lukës të madhë edhe mund të trajtoj edhe qërshjen politike. Ndigja. Ju me ndoni që letërsia duhet të korrektoj politikën po përfshi? Ndigja, letërsia është një
një domen, një hapsin e shajt për mu në krasim me gjonat e trivialitetit politikës. Tjetër është kauza komtare, kauza e madhe për shambull që kemë pas na. Na kemë kalu prej një mjerimi, prej një sakatosjet madhe që shkandal njerëzit prej luftës, një vërfrije skajshme, me shumë viktima. Edhe drunit dhe duhet të angazhoj për me emancipuje, lemonirit, jetë shkrimtarët, jetë qka daj. Mirë po, une thash të problemi i politikës tash për shambull, që është një politikë praktike, pragmatike, unë nuk e parafyroj vetën, nas një mënyrë në një zyrë që jep urna, merë urna, ose këto, se janë gjëra që shkrimtari kryusin përgjithsi nuk më të ndihet rahat aty, se duhet unë këm pas kontakt me shumë njerës që më kanë thonë për shambull që nuk këm mund kur dyat me imbajt edhe angazhimin politik edhe krimtari. Nuk e duran, krimtaria nuk e duran atë. Sekundër, aja duhet dëvijet në frigorifer, duhet ngrirjet, thellë, bëhet krimtaria, që të merë është me gjërat e ditës e me këto angazhime tjera. Kështu që këta njerëz, une në një mënyrë, e shohë që ka qenë i sakrificët tyne, për shembull, tash, kjo ka qenë pak, Ibrahimit ka qenë pak maluksozë, sa i ka ardhë një kohë, ka bërë një karierë që për dione, ka mirë, keqë, qysh, ama ajo që sakrifica e Ademit që aj në kulmin e famës dë vetë, në moshën 22 vjeqare, kur del romani ti që bën aj brez i tonë, unë e i kom njoftë krejtë ata. Për shemëll, prej Anton Panshkut që më ka folë pareshtur për te, qysh për para, ata e kanë konsideru princja ti brezi, që ka qenë i fundit nga i brezi i pari shkrimtarve, që ka hapë rrugë, edhe e ka lanë atë, edhe ka hynë këtë kauzën të amënd për kombin, që ka tregu vetën, e ka janë dëshmitë ato, s'kem që a flasim na. Ne vetëm mund për ullim i parantyne dhe kur që tjetër. Kërë që tash është absurde të shtrohet një pyetje, për shembull që e kom dëgjuar shpesh, a do të ishte ai më i dobishëm? Sikur ta vazhdonte rrugën krijuese. Apo që e mori këtë, i kaloi afër 30 vjet në për burgje, sa? Kjo është një pyetje që më së pakti ka njerëzim të, ka humanizmën të. Ajo është rrugë që i ka zgjedhë ai me shpirt vetë, aty nuk mundesh, kur kush nuk ka kompetencë, as drejt përzihet. Ty mundesh me dhonë diçka, mirë po, metësh gjithmoni. Për arsye se një gjë të tillë nuk do të mund ta bënte çdo kush. Një autor i cili kishte nisur me tregime që trajtonin thelbin e jetës shqiptare, në pikërisht në terrin, edhe në zinë më të madhe të saj, ka misi i vjetëve 50 e tutje, dhe i cëtatë ku nërzohën ato me romanin e ti, aj, si që thëtë Hasan Mikulli, thëtë, është një nga shkrimtarët që e din ku është plaga e popullit vetë, edhe e ve gishtin pikrisht aty. Dhe më thonë, aj, me letërsi, faktikisht e qeli një perspektiv personalitetit vetë qëfar do të merte. Po tash mësë merimi gjërësisht me këtë punë, tash është tjetër atmosferë, tjetër kohë, tjera mundësijë, tjera rëthana janë. Kështu që ata njerës kanë sakrifikuar shumë, janë disa rrathë për shemëllë. Një kështet edhe ma përparat dëmë dhe maqit, kështë Elvizje, kështë
qëndris, kishte rezistencë, që fillon qysh me kryngritjen ndrenia tje, ka 25-në e tutje, mandej është shumë masive, që është një kurorëzim i kësaj 64-shtë, është 68-shi, e cila faktikisht e ktheu ftyrën shqiptare të Kosovës, e ktheu të amën dukshme, e, u bo rasësia, ishte ajo që e vullosi, për shembull, ai 500 vjetori Skënderbeut, nëse ne lirimi i flamurit, kishte ma shumë se gjysma, për thuj se këtë popli që nuk kish pa ma parë kur si duke i flamuri këmtar. Ai u liru më ndaj. Për të njerëzit kishin shku në për burgje, kishin pa të merrin, mas andaj edhe me madhe ndodhi mas këti emancipimit në të kohën që e përmena, që ishte në mes 68-81, që e faktikisht ishte një kryngritje. Edhe ajo, pa marë për arsysh në gjyrimin që kishte, nuk ka kur Francia, aja kishte në gjyrën kryesore kombëtare, lirisë kombëtare, lirisë shqiptareve, që ishin nën okupimin serbë edhe Jugoslavë. Kjo është aja, në të plasë njerëzit çfarë të donë. Ka pas njerë sigurisht që i ka ndje mirë vetën në atë regjim. Atyne nuk janë ndalë kërkush, se jem demokraci, mund të plasën që ka donë. Mirë po e vërteta është që ajo kryngritje e pati fytyrën edhe ngjyrën edhe gjithë shka qëllirimit kombëtar. Gjitha ta student, me qinda, që bonë burgjet gjata, sigurisht, nuk ka qene e qëfar dhe sakrifice. Të këpuqsh filin e jetës sa të trinis, që të kalash me vjetë të tërë burgjeve ma mizore, nuk është qka do. Ata duhet të shmuar, ata njerës tash, kanë, për shemull, e kanë një merit shumë të madhe se ajo i hapi rrugë tjera, mande. Shiko, në për atë farë humnere, hyni gjithë kush. E pasë, nuk ish ma diferencim. Nuk ish ma shqiptar që me cilt mund të luhej, të bëhej qeveria, të bëhej policia, të bëhej. Dhe më thonë, ajo rrugë e hapi, rrugën e madhe të lirisë që u realizua në fund të shekullit. Kështë që këto janë, unë isha krejtë se një në vitet 68, 81, 89, 98, isha si katër halka shumë të rëndësishme, simbolike, po nuk janë veç këta vite që e bonat mbërojen e asaj që ka ishte identitet. Mas pari njerëzor, mas anë edhe këmëtar. Se kurse kjetë identitetin këmëtar, nuk më nëshme posa sa to njërzor. Që këto e në lidhe kauzale njëra me tjetërën, edhe kjo ko ka qenë me të vërtet e rang, mirë po ka qenë një kohë që ka kalua shumë të këshia. Tash problemi është shtrohet, tash. Tash qëfarë. Se këtu, për shembull edhe, që përmendni ju punën e letërsisë. Pikrisht në këtë kohë bëhet depërtimi i madh i letërsisë nga Shqipëria. Po, unë nuk e shoh ato në mënyrë shumë euforike. Ndikimet të vlerat të artit mund të diskutohen, janë diskutueshme, sigurisht. Asesit kontestuara, kontestueshme, por të diskutueshme. E mira krejt kësaj është emancipimi njerëzve këtu, edhe hapja e mundësis që të publikohet në Prishtinë, pikrisht në këtë kohë, koleksioni i madh i rilindasve. Ajo është për mua vlera më e madhe, një vlerë gjigante që
koleksioni i rilindazve. Edhe të shkrimtarët vjetër, për shembull, Budit, Bogdanit, bardhët e tjerëve, Buzukut. Po sidomos kjo e rilindazve, pej Deradës, drejt e Migjeni e Lazgushit. Kjo është koleksioni i madh, që për çudi, unë kom pas iluzion në atë kohë, që kjo po bëhet shumë bukur, po ma bukur do t'jetë bon në Tiranë. Po jim zhgny, ajo është bon diçka atje, po nuk krahasohet me koleksionin që u bon në Prishtinë. Është shumë ai plot, është me të vërtet i papërsëritshëm. Edhe prej kësaj tash mund të niset çdo diskutim, por të kishte tash një koleksion t'ill, bibliotekë, çdo njeri, ti mund është me marrë më menë qëfar ndikimi banaj. Të lexosh të plot Naimin, Deradën, të lexosh Mjedën, e shkrimtar tjerë, është diçka madhështore. Se ata, ta shtë thuët dikuj që ma përpara ishin ndalum, ishin cenzurum, bëheshin dhe libra shkeleshko me fragmente, me copa, ta shë për hertë parë, dhe më honë, ta për mas një shekulli, po vishin në gjirin e një shoqërie që ishte në të vrullin e vetë. Edhe një pytje rrëth këti rolit të letërsis me politikën. Duket sigur këto vitet e pas luftës, sepse me gjasë jemi shoqëri që vujmë për shkak të kujtesës kolektive, për mungesë të kujtesës kolektive. Duket sigur këto vitet e pas luftës janë shfrytzu për rehabilitimin e disa figurave. Tu i përfshi edhe ato prej fushës e kulturës. A kanë vujt shkrimtarët prej shkrimtarëve? Edhe çka do të thoshe ti rreth raportit të tyre, një farë mënyre me dosjet? Çka nëse sot do t'i kishim hapur dosjet? Çka do të shihnim në atë pasqyrë të madhe të kalurës? Shiko, këtu problemi është akoma më ndërlikuar se ai të flitet. Për arsye se krejtë ta njerëz që ta është bëhon e njëj, nuk kanë qenë të tjilë. Se cili ka historinë e vetë personali, më sëpare. Nuk kje nevoj të lodhësh për dosje. Me dosjet, si me dosjet, si gjithë kënë botë, kalkulohet, spekulohet, dikush të tjenë këto, dikush të tjenë zhduk, dikush jetë gjinën këto. Mjafton, sidomos për ne që kemi shkru, mjafton të hidhet një sy. Dosja me mirë është për shembull shtypja saj kohë. Gjërat që jenë bo publike në atë kohë. Nuk ke nevoj ma shumë dosje. Që ose ka dosje tjera ande, për shembull të spionimit, të gjërave tolta, dëshmime të rrejshëm. Halo, ende ma të mërshme, ato jenë për aqë ma të këqia. Mirë po, mjaftojnë dosjet e asaj që kanë shkru. Unë tash isha një proces duke zbardhur një bisedë që e kumë bërë para 30 vjeç me Kasem Trebeshinë. A diçka dëshmonaj, për shembull, diçka që është e të mërshme, që do të gjinë tash këtë librin që po e bëj gati. Me emën, nëntë shkrimtar, me emën jo të vogël, në nënshkruin, në dobi në urdhën gjykatës, që ti digjen dërshkrimet. 20 dërshkrime, ata me nënshkrimet e veta e japin përqimin që duhet të digjen. Kjo nuk ka ndodhë kërku në Evropë. Nuk diju në që ka ndodhë. Në kohën e shekullit 20, tjetër është puna e mesjetës, tjetër e në ato kryqëzatët, ato gjana. Edhe në fund,
Ky njeri, flet me zemër në dorë, të qika, as kush nuk e ka shti, nuk e ka detyrua as një shkrimtar që të shkruaj për partin, që të shkruaj për Enver Hoxhën, që të shkruaj për aksionet për këto. Krejt gjithat i kanë bën në mënyrë vullnetare. Edhe këtu, qika, unë e këmë qenë vetë në për ato redaksie, di në për qëfar kalvari kemë kalu. Por nuk di do kush që të këtë thonë, duhet me shkru këte, këte. Ata që i kanë shkru, unë ju këmë thonë, kolegëve të mi, me që dashën sa. O shumë e thjeshtë. Thuje, mësë mune me mshetë. Se bosh, ende ma i dyshim, edhe ma keq del. Thuje, në që fse i ke shkru, për, duke shpresuar se do të kalash ma letë, ose ma në fund që fse me të vërtet ke mendua ashtu. Është kajtë e ndershme, në atë kohë ku menua, edhe ku më shkru këte se ku menua që ashtu ashtu. Nuk ka gjoma njerëzorë se aja që është e vërtet. E vërteta është mi gjitha. Thuje të vërtetën edhe më sumë, zdi të që ka thoi njerëzit. A më jëta është e këmë shkru, ma ka shkru kë, këmë bë këto, ma ka ndru kë, ma ka bë kështu, ma ka bë ashtu. Musëm ka bë asë kush kur gjo. Unë, senet që këmë shkru, ku kush nuk mi ka ndryshu, që më mështi diqka që se këmë thonë. Unë këmë qenë vetë redaktor. Nuk ka njeri të gjallë që vjenë që une i këmë shtuat diqka ati për ose dikush tjetër. Kështu që këto kalkulime janë shumë problematike. Tash ata njerëz, për shembull, unë e shoh njerëzit që kanë bashkëpunuar haptas me polici, me regjimin e sërbëve, me gjithçka, dalin dhe japin deklarata, japin vlerësime, bojnë gjithçka. Do më thanë, unë nuk kam fuqias, nuk kam shpirt, që ata njerës të ndaloj. Po është një kodë moral që duhet me ditë ku finin dhe ku shkon. Aqë ma shumë, kur të tilt mundohen me një los pikrisht ata që kanë bo sakrificat më të mëdha. Kjo e kalon gjithë dalimi. Dhe më thonë, morali për esapin tim, për logaritë mija, edhe i kësaj shoqëri është shumë i diskutueshëm. Qysh mundet një spion ordiner i regjimit që ka bët dame të mërshme me dalë dhe me një los njerëzit që të njetën kanë vujt. Më thamë, këtu nuk ka ma moralitet, nuk ka ma diqka njerëzore që mund është të me pas një farë mirë kuptimi, me pas një tolerancë, diçka. Kje i kalën gjitha. Në më thamë, këtu është një përmbysje, është një rëmet, aq i madhë, sa ata që kanë vdekë, që kanë lënë një gjendje tjetër. Po të ngjalleshin sot, do të lemerisësh. E limo na që i shohim për dit. Por sigurisht, edhe shpirti njerëzor dhe menja topitet edhe mësohet me këto gjëra. Edhe bëhet, sikur thash pare për atë lexuesin që shkrijohet. Se kur të shkruashti, kur të bësh një letërsi skematike, një letërsi me korniza, me direktiva, aja duke sulmuar vazhdimisht, duke goditur lexuesin, e banë edhe lexuesin tillë, e përbin atë ushqimaj, nuk mundet tjetër. E marrë ato gjëra, të lehta, ato gjëra, pa peshë, pa kurfar vlere, edhe dëmanë vetë letërsia, sikur se çdo gjë tjetër, çdo vlerë tjetër, e krijon atë receptorin, recipientin adekuat që i përshtatet asaj. Se këtu nuk është punë e një ditë e dy, jënë punë 50 e sa 60 vjetë,
Të është një, gati një shekull, po hinë tash. Kjo është një formim që tash ka të pitje, tash mund të flitet njeri qëfar mund bëhat. Dhe më honë, këtu tash është problemi, jo minë qeveria nuk mund të nëreqë këto sene. Qeveria, pushteti tashëm, duhet ti piketoj, ti shë, ti vërë në pa problemet, edhe ti japë drejtim zgjidhjes tyne. Të mund, jo ti zgjidhë, se qeveria nuk mundet me zgjidhë problemin në kulturë. Asë institucionet tjera. Po ato duhet të japin drejtim edhe të krijojnë atmosferën, klimën, mundësit, që dëvinë njerëzit përkatës, njerëzit kompetent, njerëzit e përgjegjshëm, që janë thirrur me të bëjnë ato punë, edhe ata t'i marrin në dorë, njerëzit që janë profesionistë, njerëzit që kanë një moralitet, një dije, një vlerë, që janë dëshmu. Jo tash kush do t'a promovoj vetën, t'a vërë vetën atje në krytë vendit, edhe mos keshti, qka, unë jam këtu. Shje tash për shemë, unë e me keqarë dhe shumë të madhe dhe. Kur shoh për shemë, në qëfar gjendje është katandis lidhja shkrimtarve, a mund të marrësh me menti qëfar fuqie ka pasa janë, mas vitit 81. Ju ka para pri? Jo që ju ka para pri, po ajo ka qenë shpije rezistencës që mas shumë t'i është godit. Unë e maj menë, kër i kanë organizua ta, qerek do shkrimtar minor që kanë qenë këtu Serbe, Malazeze, Turqe, Bosnjake, gjithë shka që kanë shkru, tash, ata bohën që s'kanë do dhe gjënë këtë dhja. Po ata faktikisht i kanë bohën 100 atentate në të lidhje. Jo është kohën kër ka armë të 800 i brejmë rrgohë, po dhe për para, kër ishte Hasan Mekulli, sen, mirë po kanë rezistu. Kër kush i kanë marë njerëzit ato kumtesat që jenë majtë, anë e knejnë Beograd, kanë bohë loj librash, pa kur farë vlerë, dejta ato që me dhonë këshila, fetare, që apë diuna, ne i knej. Nuk e ka bo kur kush një liber të ati takimit, që ka qenë historik, po them. Me libën në shkrimtarve? Në 88, që ka qenë në Mars, 88 në Beograd. Beograd, po. Kur jenë majtë atje, 7-8 paracitje të këtyne shkrimtarve, të intelektualve tonë, me Hasan Mekullin, me Ibrahim Rugovën, Recep Çosjen, e tjerë që ka pas, dikon, besim bëkshi, kam pas dikon afer 10 shkrimtarë, edhe ata të atyne, edhe tash ata për balë shkrimtarëve tonë, faktikisht kanë dalë vetë që sharak, se nuk e kanë pritë. Nuk e kanë pritë që, se gjithmonë në mësu shqiptarët me thonë peqë, në përullë, kërë e kanë pas të reagim, ata u tërbunë, mësane. Edhe kanë pas dëvi, ka qenë programi ashtu, unë i di shumë mirë, se unë këmë shkru për ato. Kanë dëvinë ata mas njava, dy në Prishtinë. Edhe u shua, u nalua, ja. Shiko, unë i di edhe ato prapaskena që shkanë qenë dhe që kanë qenë. Po ka qenë i paracitje që kur kush nuk e ka marrë mundimi, sa ta njerëzit i kanë ato kumtese, i kanë marrë, i kanë fut dikunat për syzët e vete, që më dihon. Ato vlejnë me i marrë, me i botuet pljota, edhe ta tyne dhe të këtyne. Edhe më ditë qka është bo. Dëmonë, atëherë janë vu konturët e krejt asaj që do të ndodhë. Dëmonë, tash, në që se mërë tjeshtë, Ibrahim Rugovën, Ibrahim Rugova shpirtnisht e moralisht e intelektualisht prej asaj klime ka dalë. Ka dalë, për shemblë,
ka qenë shëmbullore për aqitja ti atje që qenë. Masanej kam jetë fikallë vetën në Prishtinë qëtu. Shiko, këtu absurditetit për i thamë për arsysë se i di me detaje. Kur këm shkuën në të torë, të ati viti, ta bëj një intervist me te. A di që më ka thonë? Qyshtët, pse erë, thëtë, qëfar erë të qiti, thëtë, që dy muaj kom shkrimtari që të hisështë. Lidhe shkrimtari që. Këto. Qysh më? Kër i këmë thonë për intervista, më zbaj gare. Edhe është e vërtet, që intervista është ba, është bëtuë në atë kohë, së po flasën e tash trillë, se, asëm ka pyët kush. Vete kanë pasë cenzurën mrena. Pjesa me madhe e kanë pasë cenzurën vetë mrena vetës, në shpirtin e vetë vogël, edhe të mëkt. Kërë që nuk kje që ka me lypë tash në përdosje. Dosjet janë të hapëna, po shumë a mirë do të ishte që të hapën edhe ato, që kanë gjykatat, që kanë prokurorit, që ka policia, që kanë këto, të hapën se, më të thënë drejten, kritë këtë merë, këtë mrapshti, që ndodhë dhe këtu, edhe në Shqipni, unë e shohë të punë të dosjes. Këmë thënë që kur shqiptarët nuk do të qlirohen, nuk do të qlirohen për pa u pa në sy me dosjet e veta. Nuk e, nuk e kem, shika, nuk jem në matë meqmet e botës. Kretë lindja e ka ba. Ka ba hapje në dosje. Dere edhe Macedonia e ka ba. Duhet bëhat e. Duhet bëhat pa tjetër. Se është sikur kur të ndodhen njerëzit në një pelg, ku edhe komt i kanë të lidhuna, posht kanë me balt, me rajt ndryshme, me gjithë shka, edhe mbetën gjithmonë pa frymë. Ajo duhet kullohet. Pelgu, kneta e dosjeve, duhet qërohet. Se krejtë të që për thamë, ta është për shamën këshiti, qka bojnë këta shëqinit jetë qeveritare, organizojnë do takime, do mizerje, më lidhët e letërsia e Facebookut, e rritër sociale, dhe më honë këjtë lumi, aty 90 e ma shumë përqenë e kje lumë, edhe nga rendin për mi zhvatë pak pare për ministrisë, Ministria i ka dhe njerës dhe burokrata të që për me i kryo punë të vetë në njërë burokratike, kje ti ja u jepë dhe parë, ja u gjunë, sigur kështu për mshirë, me i largue, më së përdërë në i fjallë më tranë, edhe ta vegetojnë që atë energie, këshë po bojmë diqka, zbojmë gjënë këtë dyja. Nuk është ma e i ku, shiko, që ose dojnë ata, ata, a i Ministri Kulturës, ata njerët që merën me drejtimin në këtyn, ata nuk e di në endë qëfar përgjegjësie kanë. Unë e shëtë që ka bojnë, kujna japin pare, që ka investojnë, ku i marin, bojnë asifar ndamjesh, mjetës, që për dione, kjeti për shamë shkrimtartë matë mëdhej, që kanë vdekë në këta dekadat e fundit. Kritë veprën e kanë, në për gazeta, në për revista, në për dërshkrime. Nuk merë kush nismen me bani një plan. Më thonë, përbëtojmë kompletin e Anton Pashku, të ke dërvishit, të merë shkrelit. A njeri është gjallë që në 30 vjetë s'ka bëtu libra, diqka, jetën atje në Zvicra, diqka, një nga dramaturg matë mdhej që i ka kjo venë,
Tash dalin lloj-lloj bishtash, dramaturgjis, bojnë antologji, fusin dramat e veta që s'kan kur gjithë dramës as letërsisë. Kështu që është një tmerr që kjo letërsi është në goditjet njerëzve për shamun, të ignorantëve të kulturës që vihen ministri politike, që bojnë njerëzit që s'kan bash dy lidhje me këto që apo dhamon. Mi thona ti për shamun, që të të qenë, a i merë si herezi. Që ashtu këtë qendë për shamun? Mos kujta që ka bo Ibrahim Rugova, ministr. E ka pa bo atë haracin. Mëna më manë. I japë ke pare një mësë të flasë fjallë, një këngëtarje palithët, kërë e pësë, kërë e këmë dëgjuë mërsh. Ha pse e ke bo, ke dhonë gjithë të pare për këtë. Ha veç që më ka pëlqyë. Mëna më manë. Flisë të njëri si pjanëtës. E ministri, masa në i vjetë tjetëri. I partisë, i ka do njerës qarqë, do qëto, do klane, do grupet interesave, që jenë të lidhuna, sigur zërtë. Kështë që nuk zgjidhen këto. Duhet për shamëm, aj minister, që me të vërtet me nënë që është minister, duhet këtë kaliber, bre. Duhet këtë nivel, duhet shika. Ai duhet të shoh kulturën, në që fësaj nuk është krijues veti kulturës, i letërsis, i muzikës. Qyshe bën ministrë një njëri që nuk është veç administrator, është një burokratit jashtë. Të tilë kemi pasë. Edhe krejtë, jo për gjithë edhe ata që janë shkrimtarë. Kur të bohën aty, sa ta duhet mu përshtatë. Që që ai njëri që nuk ka vizion, qëka i duhet teatrit, qëka i duhet muzikës, qëka i duhet letërsis, qëka i duhet traditës, qëka i duhet arkeologjis, e jo tash ku shkon, veç shkon më zhvat. Më zhvat edhe, o i ka llogaritë e veta, shkon nuk bot kultura ashtu. Kultura duhet të shihet si diçka e shajtë, e pe ndryshe, në mëne ke përbalt atë. E këta e përbaltin për ditë, se e në vetë përbaltin, edhe menojnë që shka një meratje një grushtë pare, banë një drejkë atje në për restoranë, sa në kujtën që përbën kulturë e letërsi. Nuk bëndë, bre, ndi qëfarë, shka më më dhemë shpirti që shka qene e shëqatë. Unë jem për mësme i njeru, këm shku ndë njerë sen, pa edhe që jem këthy i dëshpru në denjë këllumë. Aty është një amatorizm, e nëzirënin atje një farë fletushke, një farë viste që asë grupët letrare, fshatrave, komunave, dvogla, nuk e kanë atë nivel. Edhe ankohën të të spëna jepën pare. Zmoni hajgare. Nuk është të puna me mutal, me gjonat që kanë vlerë, dhjetë të e është qatë që ka prodhue. Dhjetë për shamëm, aja jetë e re që ka ban. Jetë e re tash mënohen me majtë dë, me dëgjonët stisuna, të marë pare. Qëlimi është, shika, unë e shëtë tash, për para se këmë pa. Këmë qënë dë një gjohë, këmë dashtë me pasë mërë kuptim. Tash e shëtë qëlimin e kanë qysh me gjithë një kornizë dhe me futë kokën në to për me marë pare, për me zhvatë një qëka. Duke që këtë bisedë, nuk do të arrinë me përfundu të pak të më brenda këtë emisionit. Jo, do të përfundojmë pa tjetër. Kam një varkë pytjes që me qef... Bani shpejt, ti të rego si i donë. Prapë zbesoj që më brinë. Jo, mundë me po dhe me një fjalli. Po, atër, si e vlerësan sëtë letërsin? Atë letërsi që kultivohet këtu, pse jo dhe në hapsirët e tjera, haralit shqiptarë. Shka, e këmë thonë në një intervist në Gjermani. Tash e sha këto, e sha një grumbull letre, një stivim, stivimin e ditë që është. Po, pati. Ku ka gjithë shka, ka sigurisht vlera që nuk
diskutohen, po ma shumë ti ka lumë. Lumë, bërlog, ple, që është duhe shtuji, tilësht. Tash, në kretë këte, po e tham atë imajin që e këmë thonë atje, mu mas keqë të më vjenë, se në kretë këtë letërsi, këtë grumë, të malë, që është një kodrim, më stëmë tash ma shumë, mu mas keqë të më vjenë, që mund dalë në do një i ri ose e re, me talent shumë të malë, që dënë mi anë gjitë dorën, dënë mi qelu, ka talent, ka prirje, edhe aja nuk duket për këti grumbulli, ose aji. Unë të falenderoj shumë për krejtë këtë bisedë, edhe pra po thëmë shpesej që mos mbetet e fundit. Edhe unë të falenderoj, po pak më kështi, nështë ta bukur thellë, po unë gjithë shka këmë thonë, nështë ta e këmë thonë pak me një emocion, po me shpirt, kur të thuen, nuk dalin ndryshe. Kështu që edhe ju ju falenderoj, edhe dëshiroj që kjo të dalë sa ma mirë, sa ma... Të keni shëndet. Një falenderoj shumë. Edhe t'ju keni prapë këtu, pse jo. Herave tjera, mos diskutojmë për këto raporte, po... Është mirë, të kthehemi ma shumë ka vetja, ka letërsia. Mirë, po këto e në gjanat të shoqërisë që me dëvërtet e shqetsoj njërin. E vërtet. Edhe munën shumë letë me qitë prej vetës, edhe me qitë, kështu që nuk është mirë, është mirë me përmbajtë. Ta është jenë shumë faktorë që unë nuk du më arsytu, sen. Mirë, po prapë e kam vetë kontrolin, e di që ka flasë. Këto e në sene që me dëvërtet vrasin shumë. Falënderit shumë. Gjithashtu.